Të nderuar dërgues, përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Mbi 100 të shtëna me armëzjarri janë regjistruar mëngjesin e sotëm në një hotel në Tushemisht. Plumbat kanë përshkruar 6 makina të parkuara para hotelit, si dhe 3 kate të hotelit, duke sjellë panik tek pushuesit brenda. Autorët kanë qelluar dhe në drejtim të dhomës së djalit të pronarit. Ky nuk është atentati I parë që I bëhet të jetë mirë muçullarit, pasi në vitin 2013 është qelluar me armë, ndërsa një tjetër në datën 1 gusht, po të këtij viti, por nuk është raportuar si ngjarje. Pronari I hotelit Vororeka, Edmir Muçullari, ka treguar që kanë qenë dy persona në këmbë të cilët kanë qelluar me Kalashnikov në drejtim të makinave të parkuara dhe hotelit. Sipas tij, objektivi I atentatit ka qenë djali I tij. Ata kanë qelluar fillimisht në drejtim të rojës së hotelit. Ai ka zbuluar se kanë qelluar disa herë në drejtim të dhomës së djalit dhe dy dhomave të tjera ku ishin turistë. Pronari I hotelit, Edmir Muçullari, thotë se janë të kërcënuar të gjithë si familje. Kanë goditur edhe makinat e pushuese. Dy makinat e mia dhe tre makinat, katër makinat pushuese. Në drejtim të dhomave ku qëndronin pushuesit. Kanë hyrë dy predha. Nga që është drejtimi I dhomës të çunit këtu. Kanë hyrë dy predha dhe në dhomat. Po shikoj që s'ka të s'ka që në normale nuk është gjë e lehtë. Nuk kemi në 87. Kemi pasur do të thonë probleme, kemi shkuar në polici dhe kemi denancuar për personat që janë. Unë ka pasur vetëm problem ku ndoqën makinën. Personi që ishte në gjyq, më ka dar 30 veta aty, nuk më lejoni të futesha në gjykatë. Vajta dhe në drejtori u ankova, që personat I kanë dhe me foto. Ishin këta të xhamis, cilë mjekë dhe këta të tjertë, ishin bërë mbi 30 persona. Nuk më lejoni të në gjykatë, u bëgët gjapë punë e madhe. Njëri nga këta u arestuat të tjertë janë vërdala koma. Për mos lënë të provave që t'jep janë në gjukatë, më kështë të rë gjukata për të dëshmuar ftesën, si që të threjtë, thirje në gjukatës dhe këta nuk më lanë të fuqa në gjukatë. Ka shkuar, do të në quni, ishte grindu me të vogël, me në qunë tjetër. Nga buqima si? Jo, kjo ishte nga të shemishti, kjo quni, këta erë dhe të më përëndim e bëndjali me sprajt në sy. Kaloj pako, erdi një dajo e ti, sjaruam gjërat, në bas një viti, Ta pretendoni që ja nëshe dengla, në të gjëron gomat, e ku di që unë, I do gjënë makina. Bitë makinë kështë shumë I madhë që është në Amerikë. Këtë në është djali? Djali, ja do gjënë makina. Fotot e makines u kapën. Një person në fut, këse tjetër, jashtë I përkëdhelur. Sëpse e punojnë dhe darët në policitë të dy. Personi tjetër? Po, personi tjetër që jashtë, me arë berberi. Me arë berberi, në të është një nga kriminele Dhe I lirë rushë, si thonë. Për këture dy, do në thonë, është mëse sigurt, sepse këta janë dhe në kërkim. Dëshimet kanë dalë apur fare, mua kanë ardhur para gjukatës, 30 persona dhe nuk është brazja. Nuk më linë të futëshan gjukatë. Rëzuan shtetin aty. I kanë dhe me foto që më t'i shkosh. Por në dhonë, ja të rëgoj. Erë në para gjukatës, më penguar mua. Nuk të lejojnë të futëshë gjukatë. Arsyeja pse nuk na dëgjohet I neve. Një dy kushve aty. Pronari I hotelit në Tushemisht ju bë atentati me armë zjarri dy herë brenda javës, Edmir Muçullari ka folur për mediat. Pronari ka rrëfyer tmerrin e përjetuar në orët e para të mëngjesit, ku sipas tij dy persona kanë qelluar disa herë me Kalashnikov. Dyshoj se objektivi I atentatit të sotëm është djali im, ka thënë ai para mediave. Ai e ka denoncuar emrat e autorve, por policia sipas tij nuk ka vepruar ende. Persona kanë qelluar me Kalashnikov në drejtim të hotel Vororeka në Tushemisht. Hoteli Vororeka, I cili është qelluar me 100 pluma mëngjesin e sotëm, është në pronësi të Emanuela Muçullarit, bashkëshortes së Edmir Muçullarit. Burimet bën me dije se 100 pluma janë qelluar në drejtim të makinave të parkuara, duke dëmtuar 6 makina luksoze. Ndërkohë, me 24 pluma kanë qelluar vetëm makinën e pronarit Edmir Muçullari. Sipas informacioneve, kriminalët kanë qelluar edhe në drejtim të dhomës së djalit të pronarit. Pronari I hotelit Vororeka Edmir Muçullari ka zbuluar se atentatorët kanë qelluar disa herë në drejtim të dhomës së djalit të tij. Dhe të dy dhomave të tjera ku ishin turistët. Muçullari deklaroi se janë të kërcënuar të gjithë si familje dhe ka kërkuar mbrojtje nga policia. Kanë qenë dy persona në këmbë të cilët kanë qelluar me Kalashnikov, duke shkreur disa karikatore në drejtim të makinave të parkuara dhe hotelit.
Atentatorët kanë qelluar disa herë në drejtim të dhomës ku flinte djali dhe dy dhomave ku ishin turistë. Nga plumbat nuk ka persona të lënduar. Fillimisht autorët qelluan në drejtim të rojes së hotelit, duke I kërkuar që të mos lëviste. Plumbat dëmtuan dy makinat e mia dhe të djalit dhe katër mjetet të turistëve. Jemi të kërcënuar si familje, kërkojmë mbrojtje nga policia. Dyshoj se objektivi I atentatit të sotëm dhe atij që ndodhi para një jave ka qenë djali im. I kam denoncuar me emra autorët, por policia nuk po vepron. Ky nuk është atentati I parë që I bëhet Jetmir Muçllarit, pasi në 2013-ën është qelluar me armë nga Edmond Fezollari, ndërkohë që është tentuar që të bëhet një atentat edhe me datën 1 gusht të vitit 2020, por nuk është raportuar si ngjarje. Rëndohet sërish bilanci në Shqipëri, 4 persona kanë humbur jetën nga COVID-19 në 24 orët e fundit. Alarmante mbetin gjithashtu edhe numri të prekurve ditor, ku në 500 testime 124 persona janë konfirmuar të prekur nga COVID-19. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 116 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID, ku 19 pacient janë në terapi intensive dhe 4 prej tyre të intubuar. Situata e COVID-19 vijon të jetë rënduar në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 4 viktima duke çuar në 193 numrin total të vdekjeve nga COVID-19. Fatkesisht, edhe pas përpjekjeve të mëdha të ekipeve mjekësore, në të dy spitalet COVID nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen një 76 vjeçare nga Shkodra dhe 3 qytetar nga Tirana, një 50 vjeçar, një 75 vjeçar dhe një 76 vjeçar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve dhe të afërmve. Ndërko, Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar se në 24 orët e fundit janë kryer 500 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19, ku 124 persona kanë rezultuar pozitiv. Shpërndarja gjeografike ka vijuar në 25 qytete. Ndërko, në 24 orët e fundit janë shëruar edhe 41 qytetar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 500 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19, prej të cilve 124 janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon: 33 raste në Tiranë, 19 në Elbasan, 9 në Mirdit, 8 në Lushnje, nga 7 raste në Fier dhe Kruj, 6 raste në Korçë, nga 4 raste në Shkodër, Durrës, Vlorë dhe Divjak, 3 raste në Tropoj, nga 2 raste në Kurbin, Lezhë, Pukë dhe 1 rast në Kavaj, Kamës, Pogradec, Tepelen, Fusharës, Dibër, Malësi e Madhe, Vorë, Maliqë dhe Patostë. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 41 qytetar, duke çuar numrin total të të shëruarve në 3268. Vijon situata serioze dhe në spitalet COVID, ku aktualisht po trajtohen 116 pacientë me COVID-19. 19 janë në terapi intensive dhe 4 prej të cileve janë pacientë intubuar. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 116 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 18 pacient janë në terapi intensive, 4 prej të cilve janë të intubuar. Ndërko, Shqipëria numëron në total 2814 raste aktive me COVID-19, 6275 raste pozitive në total, nga 25381 testime të kryera për të dyshuar me COVID-19. Zbardhen vrasjet e Emiliano Ramazanit dhe Rigis Runaj në Elbasan, miq mes tyre. Policia ka arrestuar edhe dy persona të tjerë të përfshirë në vrasjen e Elbasanit, në vrasjen e Rigis Runaj dhe Emiliano Ramazanit, miq të ngushtë me njëri tjetrin. Për vrasjen e Ramazanit janë arrestuar më herët edhe Albert e Said Manhasa, babë e birë. Zbardhen ngjarjet e ndodhur me datën 29/07/2020, ku mbeti I vrarë shtetasi Regis Runaj, ndërsa Gjuliano Hoxha dhe Euglen Halili janë arrestuar si autor të dyshuar të vrasjes.
të dy janë banues në Elbasan. Viktima mbrëmje në ngjarjes ka qenë në shoqërinë e dy autorëve dhe pasi kanë konsumuar lëndë narkotike, janë drejtuar për në qytet dhe regjisi është goditur me mbi 26 herë me thik. Këta dy shtetas janë përfshirë edhe në vrasjen e Emiliano Ramazanit. Vlano Hoxha dhe Euglen Halili janë të përfshirë edhe në ngjarje të tjera kriminale të ndodhura në qytetin e Elbasanit. Morë drejtorisë vendore të policisë Elbasan dhe departamenti i policisë kriminale në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit në ndërtimin e prokurisë rrethe gjyqësore Elbasan. Pas një pune intensive të morë 10 ditorë, zbuluan dhe dokumentuan me prova ligjore ngjarjen e ndodhur në datën 29 korrik 2020. Në afërsitë të rrezave të qytetit, Elbasan, ku mbeti i vrarë me armë thotë shtetas iniciale RR. Si rezultat, gjatorve të parët mëngjesit të sotëm, strukturat e drejtorisë vendore Elbasan, në bashkëpunim me FNSH-n, me forcat ndryshe shpejt dhe RNEA, në kuadër të operacionit policor të koduar Shkumbini, bënë të mundur kapjen dhe prangosin e dy shtetasve, si ator dyshuar kësaj ngjarje, dhe konkretisht, shtetas iniciale GH 29 vjeç, dhe e hë 23 vjetë, të dy banues në Elbasan. Viktima Regesi Runa, i mbrëmjen e ngjarjes, ka qenë shoqërinë e dy autorëve të dyshuar dhe pasi kanë konsumuar lëndë narkotike në një park në afërsi të varrezave të qytetit, janë drejtuar për në qytetin e Elbasanit. Në afërsi të varrezave, shtetasit e Euglen Halili e ka goditur shtetasin Regesi Runa një herë me thik nga mbrapa shpine dhe më pas e ka goditur edhe 26 herë të tjera, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Gjatë periudhës hetimore nga grupi hetimor, janë gjetur dhe sekuestruar prova shkencore që provojnë autorsinë e kësaj ngjarje. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar një motomjet me cilën u gjetën një llajgjaku të cilat pas ekzaminimit në laboratorin shkencor rezultuan se i përkisnin viktimës, si dhe një shumë eurosh dhe prova të tjera ligjore. Nga hetimet hetimore ka rezultuar se këta dy shtetas janë të përfshirë edhe në vrasjen e shtetasit Regis Runa i ndodhur me datë 20 korrik 2020 në qytetin Elbasanit, pasi nga provat e grumbulluara rezulton se në të dy këta shtetas kanë ndjekur dhe kontrolluar lëvizjet e viktimës. Po nga hetimet rezulton se këta shtetas këto ngjarje i kanë kryer kudrejt pagesës nga persona të tjerë, për të cilat vijon puna intensive për dokumentimin me prova ligjore, kapjen dhe arrestimin e tyre. Vijon puna intensive në ndrejtimin e prokurisë rrethit gjyqësor Elbasan për sqarimin e motivshëm, si dhe për kapjen dhe arrestimin e personave të tjerë të implikuar në këto ngjarje. Materialet i kaluan prokurisë rrethit gjyqësor Elbasan për veprën penale, vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. Gjykata e Gjirokastrës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burgë për Mihal Thimion, i cili akuzohet se ka vrarë 3 ditë më parë mikun e tij Gëzim Saraçin. Autori i krimit ka thënë para togave të zeza se gjithçka ka nisur si një konflikt i çastit. Ky i fundit akuzohet për vrasjen e Gëzim Saraçit, me cilën kishte një raport miqësor. Gjykata e Gjirokastrës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 33-vjeçarin Mihal Thimio. Seanca e masës së arrestit ka zgjatur 20 minuta dhe fillimisht prokurori Julian Çafka ka lexuar argumentet e servuara nga grupi hetimor, në fund të së cilës kërkoi masën arrest me burg për 33-vjeçarin, ndërsa avokati të pandehurit Thimio Piro Boboli kërkoi një masë më të lehtë dhe rrethana leçuese pasi klienti e ka pranuar krimin dhe njëkohësisht ka reaguar në kushtet e vendmbrojtjes dhe në efektin e çekuilibrimit mendor. Por kjo nuk ka mjaftuar për gjykatësin Pollub Vehbiu, i cili mbështeti prokurorin Çafka për masën arrest në burg. Ky i fundit akuzohet për vrasjen e Gëzim Saraçit, me të cilin kishte një raport miqësor. Ngjarja ka ndodhur në 5 gusht, ku Mihal Thimio ka goditur me sende të forta Gëzim Saraçin, duke e lënë të vdekur në kamionçin dhe më pas është larguar. Mësohet se më një herë pas ngjarjes, autori i krimit me origjinë nga Dervishani i Dropullit ka marrë në telefon familjarët e tij, ku ka bërë të ditur se ka vrarë 57-vjeçarin. Ka qenë pikërisht familjarët e autorit ata që kanë shkuar të parët në vendngjarje dhe kanë gjetur trupin e pajetës Saraçit. Ndërkohë, para dy ditësh, pas 6 orë kërkimesh dhe kontrollesh në të gjithë zonën nga policia, u bë i mundur lokalizimi, kapja dhe prangosja e autorit të dyshuar të vrasjes. Policia gjeti dhe sekuestroi në një banesë tjetër edhe rrobat që autori kishte veshur gjatë kryerjes së krimit. Do të ecim me të tjera informacione. Presidenti i Republikës Ilir Meta kujtoi sot një ndër eksodet më të mëdha të shqiptarëve, të regjistruara ndonjëherë brenda një dite. Sot kanë kaluar shumë vite, por Meta thotë se ritmet dramatike të shpopullimit të Shqipërisë nuk janë dalur.
Presidenti i vendit Ilir Meta ka përkujtuar pamjet rënditëse të 8 kushtit në vitin 1991, tani e zvlora ku 20.000 shqiptarë u nisën për në Itali. Pasi ka kaluar 29 vite, shqiptarët vazhdojnë të lënë vendin e tyre për një jetë më të mirë jashtë shtetit. Përmes një postimi në rrjetin social, kreu i shtetit shkruan se është koha për t'i thënë kurrë më çdo projekti izolues dhe shpopullsis, pasi shqiptarët tashmë duhet të kthehen në vendin e tyre. 8 gushti i vitit 1991, një jetë ndryshe si eksodi shqiptarëve të cilët ngarkuar me një anije matrash lundruan drejt Italisë, anija Vlora mbërriti në portin e Barit, ndërsa sipër mbante mbi 20.000 shqiptarë. Në 8 gusht 1991, anija Vlora me rreth 20.000 shqiptarë në bord nisën udhtimin drejt Ilirisë, duke kthyer në simbolin e shpresës për një jetë të re dhe një të ardhmë më të mirë. Zbarkimi i tyre në brigjet italiane ndëshmoi para gjithë botës tragjedinë dhe dhimbjen e një populli të vuajtur për dekada nga dhuna, shtypja, mjerimi dhe izolimi. Fatkeqësisht, edhe sot, pas 29 vitesh nga kjo ngjarje dhe këto pamje tronditëse që të emocionojnë në çdo kohë, ritmet dramatike të shpopullimit të Shqipërisë nuk janë dalur. Në emër të këtyre sakrificave të jashtëzakonshme njerëzore, është koha të ankorojmë shpresën në vendin tonë dhe të përmbushim ëndrrën e çdo qytetari për një Shqipëri si gjithë Europa. Koha që shqiptarët të rikthehen dhe të marrin në zotërim vendin dhe fatet e tyre, koha për të ndërtuar Europën këtu. Koha për t'i thënë kurrë më çdo projekt izolues dhe shpopullues. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkon masa dhe ndihmë të menjëhershme dhe konkrete në sektorin e turizmit. Në një postim në rrjetin social Facebook, Basha shprehur se si pasojë dritshkurtësisë së qeverisë së Rama dhe premtimeve të pambajtura për t'i ardhur në ndihmë këtë verë turizmit shqiptar, ajo gjendet në ditën më të keqe të saj. Ndonë se përbën 22% ekonomisë shqiptare, turizmi është sot dega më i goditur nga kriza dhe pandemia. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, përmes edhe disa imazheve nga Bregdeti, ku në vend të gjadërisë tregohet një shkretir, akuzon qeverinë se nuk po e menaxhon si duhet krizën. 100.000 punonjës në këtë sektor dhe mbi 200.000 të tjerë të lidhur me të, rrezikojnë punën dhe mbijetesën e tyre dhe të familjeve. Si pasojë e dritshkurtësisë së qeverisë Rama dhe premtimeve të pambajtura për të ardhur në ndihmë, këtë verë turizmi shqiptar gjendet në ditën e tij më të keqe. Lulzim Basha shton se në këto ditë verës, më shumë se gjysma e shqiptarëve kanë të pamundur të pushojnë me fëmijët e tyre pas disa muaj shumë të vështirë. Propozimet tona për dalje nga kriza e kanë turizmin prioritet që duhet mbështetur me likuiditete të mjaftueshme për të qenë në funksion të plot. Një qeveri e përgjegjshme duhet të subvenciononte konsumin e qytetarëve dhe të injektonte para përmes masave konkrete mbështetëse. Sipas kreu demokrat, shqiptarët, por edhe biznese turistike, ka nevojë për masa dhe ndihmë konkrete që duhet të kenë mundësi të çojnë familjet në plazhe apo male dhe që biznesi i turizmit të funksionojë. Industria turistike nuk mund të ecë përpara me video propagandë të plazheve që sot janë pothuajse të boshatisur. Premtimet boshe mbeten vetëm fjalë dhe propagandë nga e cila nuk përfiton askush. Partia Demokratike po punon me ekspertët më të mirë për një plan ekonomik që do t'i vinë ndihmë turizmit dhe gjithë ekonomisë. Ne do t'i japim fund favorizimeve fiskale për 5 individ, ndërkohë që mbi 95% e operatorëve të tregut e rrezikojnë falimentin. Të gjithë qytetarët kanë të drejtë të shijojnë bukuritë natyrore, plazhet dhe pasuritë e tjera të Shqipërisë. Me resurset e saj turistike, Shqipëria ka nevojë dhe do të ketë një qeveri të përgjegjshme dhe serioze, me plan konkret zhvillimi që do të rrisë numrin e të punësuarve dhe do të kthejë frymarrjen ekonomisë dhe gjithë vendit. Mbylli reagimin e tij lidhur me turizmin, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Shtyhen hetimet edhe për 3 muaj të tjerë për Hermes Senikaj. Në vendimi është marrë nga prokuria e Tiranës. Hermes Senikaj u arrestua me 24 nëntor të vitit të kaluar. Ai u lirua nga qelit e para burgimit 3 muaj më parë në përmet një garancie pasurore dhe vazhdon të jetë në arrest shtëpia. Prokuria e Tiranës ka vendosur të shtyje edhe me 3 muaj të tjera hetimet për çështjen e prostitucionit, ku arrestua edhe Hermes Nikajt. Mësohet se disa ditë më parë, zogu i Tiranës është paraqitur në ambientin e drejtorisë së policisë, ku i është komunikuar nga oficerët e policisë gjyqësore shtyrja hetimeve. Ndërkohë, të afërmit e tij deklarojnë se zogu i Tiranës nuk do të kthehet më kurrë në qelit e burgut. Kjo sipas tyre, pasi gjykata vendosi kushtin e ngarkimit të tij të mos ketë masa të tjera sigurimi, përveç arrestit shtëpiak.
Hermes Nika ju arrestua 24 nëntor të vitit të kaluar. Ai u lirua nga qelitë para burgimit 3 muaj më parë nëpërmjet një garancie pasurore dhe vazhdon të jetë në arrest shtëpie. Rrjetin e zbërtheu dëshmia e një vajze që shfrytëzohej nga zogu i Tiranës për prostitucion, ku ky fundit merrte edhe pjesën e tij të fitimit. Pjesë e rrjetit dyshohet të jetë edhe pronarja një qendrese etike, Aniza Bena, e cila në këtë fazë timore është në masë arrestit shtëpiak. Për këtë çështje ka folur edhe i ati 26 vjeçarit, i cili doli në mbrojtje të birit, kur shpreh se kjo është një lojë shpifur. Prej 15 ditësh, një 15 vjeçare është deklaruar e zhdukur nga familjarët e saj. Por mediat ata theksojnë se kanë kërkuar ndihmën e policisë, ndërsa dyshojnë se ajo është parë në Vlorë dhe në Lushnjë. 15 vjeçaria i ka humbur kontaktet 3 ditë më parë në mbrëmje. Një 15 vjeçare në qytetin e Vlorës është shpadhur e zhdukur nga familja prej 3 ditësh. Denoncimin e humbjes së saj e ka bërë jati Miklovan Liço. Sipas tij, ata kishin humbur kontaktin me vajzën rreth orës 23:30 të mbrëmjes 3 ditë më parë. Pas kësaj familja ka nisur edhe kërkimet ku mësohet se vëllai i saj e ka parë të motrën në një lokal në qytetin e Vlorës dhe i ka kërkuar të shkojë në shtëpi. Denoncimi është bërë në komisariatin e Vlorës dhe Lushnjës, pasi sipas burimeve ajo është parë nga kamerat e sigurisë në një hotel në Lushnjë, e shoqëruar nga një djalë dhe tani më dyshohet të jetë në kryeqytet. Policia po vijon kërkimet ndërsa babai bën apel për gjetjen e vajzës së tij. Natë ko ka qenë djalë këtu te ish Bar Milano. Kish parë çupën aty, i kishte një zhdukur në shtëpi me vrap. Nga aty pasaj kishte vajt 5 sekonda në shtëpi dhe çopa ishte larguar nga shtëpia. Deri në Lushnjë unë e kam gjetur. E kupton? Që ka qenë pranë një hotelit, kanë marr kamerat e asaj, i kanë marrë dhe kamerat policia, ma ka treguar dhe çupën kështu në foto, deri te rreth rrotullimi, më tutje nuk dihet. A shumë e shoqëruar? Se di, atë nuk e di. Sa vjeç është çupa dhe si quhet? Çupa është rreth mosh 14 për 15. Quhet Ergita Liço. 29 dorë 2005. Në pak kohë kontroll në akset hyrëse të kryeqytetit, policia rrugore ka ndëshkuar 27 drejtues mjetesh, të cilët kanë shkelur rregullat e qarkullimit dhe kanë rrezikuar jetën e qytetarëve. 15 prej shoferëve të ndëshkuar janë kapur me shpejtësi te normave të lejuara deri në 150 km/h, kur tabela kufizon maksimumin 90 km/h, ndërsa 8 të tjerë janë kapur në gjendje të dehur dhe kanë kryer manovra të rrezikshme, duke u bërë shkak edhe për aksidente. 4 drejtues të tjerë janë dëshkuar me nga 40.000 lekë gjop, pasi në sheshin Nën Tereza pranë korpusit kanë kthyer atë në një pistë garazh dhe drift, edhe pse kjo është një gjë e ndaluar. Do të cimë e të tjera informacione, një deputeti vetë vendosis ka publikuar një video ku ka denonsuar gjithashtu Xhamandirin Serbe, cila futet në fshatin Karaçef të komunës së Kamenicës. A i referohet një video e cila është publikuar nga pronari një restoranti, duke vënë theksin se autoritetet e sigurisë në Kosovë duhet të reagojnë urgentisht. Gjandarmeria Serbe është parë të jetë futur në territorin e Kosovës, saktësisht në fshatin Karaçef të Kamenicës. Një video publikuar në Facebook shihen 11 trupa që marshojnë në fshatin Karaçev të Kamenicës, të veshur me uniforma të ushtrisë serbe dhe të armatosur. Policia e Kosovës tha se me të marrë këtë informat ka dërguar njësi policore në këtë vend për të patrulluar, por se nuk kanë gjetur ndonjë ushtar serb. Policia ka thënë se në zonën e Karaçevës mandatin e sigurisë e ka KFOR-it. Pas raportimit të një informacioni nga Karaçeva e Kamenicës, njësitet policore kufitare kanë reaguar me njëherë duke shkuar dhe patrulluar tek vendi ku është raportuar rasti. Njësitet policore nuk kanë hasur në atë lokacion, në një njësi apo si që është informuar për ushtritë të Serbisë. Njësitet policore kanë bërë shikimin e vendit si pas koordinatave, si dhe kanë bërë patrullime dhe vëzhgime në atë zonë, po ashtu është njoftuar edhe KFOR-i, pasi mandatin e sigurisë të zonës së kufirit me Serbinë ende ka KFOR-i. Ndërko, edhe deputeti i vetëvendosjes, Mefail Bujqivovsi, e ka publikuar disa pamje nga një restorant i Karaçevës së Kamenicës se janë futur 11 pjestar të uniformuar të gjendarmerisë serbe. Në lidhje me ngjarje, ka reaguar edhe kryeministri Abdullah Hoti. Përmes një postimi në Facebook, kryeministri i Kosovës shkruan se janë angazhuar të gjithë organet përkatëse për rastin dhe se qytetarët nuk janë pa mbrojtje të institucioneve. Lidhur me atë që ka ndodhur dje në Karaçev, janë angazhuar të gjitha organet përkatëse.
për të vlerësuar rastin. Shpejt do të kemi një raport të detajuar. Qytetarët tanë atë pjesë nuk do të jenë pa mbrojtje të institucioneve. Veprimet tona do të jenë në përputhje me kushtetutën dhe ligjin, si dhe të koordinuara me të gjithë mekanizmat e sigurisë në vend, shprehet kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti. Eci me të tjera informacione do të kalojmë në zhvillimet që na vijnë nga bota. Numri i vdekjeve nga aksidentet në Indi ka shkuar në 18 persona, ndërkohë që 16 prej tyre janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Punëtorët e shpëtimit po vazhdojnë kërkimet për të mbijetuarit nga përplasja e aeroplanit ditën e djeshme. Avioni kishte 191 pasagjerë dhe ekuipazh, fatkeqësisht. Piloti dhe ndihmës piloti mbetën të vrarë në aksident. Një avion i kompanisë Air India Express me 191 persona në bord është përplasur në një aeroport të shtetit jugor të Karelas, duke vrarë të paktën 18 njerëz, thonë zyrtarët. Avioni gjatë rrugës nga Dubai zbriti jashtë pistës dhe u nda në dysh në aeroportin e Calitus, pas uljes, tha autoriteti aviacionit indian. Operacionet e shpëtimit janë duke zhvilluar me shërbimin e urgjentës në vendngjarje. Shumica personë në bordin e avionit Boeing 737 janë evakuar dhe të paktën 35 prej tyre u dërguan në spital me lëndime, than autoritetet. Linja ajrore tha se kishte 184 pasagjerë, përfshirë 10 fëmijë dhe 7 anëtarë të ekuipazhit, nga të cilët 2 ishin pilot në fluturimin XZ-1344, kur avioni u rrëzuar në Calicut, i njohur gjithashtu si Kojit Kode. Fluturimi ishte organizuar nga qeveria për të riadhëzuar indianët e bllokuar jashtë shtetit gjatë krizës së koronavirusit. Drejtoria e përgjithshme e aviacionit civil, DGCA, tha që aeroplani ra në një lugin dhe u nda më dysh pasi rrëshqiti jashtë fundit të pistës. Këtë e dëshmojnë edhe fotografitë e publikuara nga mediat indiane. Incidenti ka ndodhur rreth orës 19:00 në kohën lokale mes rreshtjeve të dendura që kanë përfshirë rajonin. Ka pasur përmbytje dhe rrëshqitje të dhëut. Në maj të vitit 2010, 158 njerëz vdiqën kur një avion i Air India Express u rrëzua pistën e aeroportit Mangalore. Agjencitë e Kombeve të Bashkuara kanë paralajmëruar për një krizë humanitare në Liban pas shpërthimit shkatrues të së martës në Beirut. Libani vetë se ka qenë duke u përbadhur me problemet e rënda ekonomike edhe vetë para shpërthimit, i cili la 154 persona të vdekur, mbi 5.000 të plagosur edhe më shumë se 300.000 të persona të tjerë të pastre. Agjencia e Kombeve të Bashkuara ka paralajmëruar për një krizë humanitare në Liban pas shpërthimit shkatëruar të së martës në Beirut. Libani po vonte një rënje të madhe ekonomike përpara shpërthimit, e cila la të paktën 154 njerëz të vdekur, 5.000 të plagosur dhe 300.000 të pastre. Programi Botëror i Ushqimit tha që dështimi i portit të Beirutit do të depriste furnizimet ushqimore dhe do të rriste çmimet. Organizata Botërore e Shëndetit tha që sistemi shëndetësor ishte dëmtuar rënd, me 3 spitale jashtë funksionit. Ndërkohë, presidenti libanez Michael Aoun refuzoi thirrjet për një hetim ndërkombëtar për shpërthimin dhe tha se autoritetet lokale do të shqyrtohen nëse ai ishte shkaktuar nga ndërhyrje e jashtme, siç është një bombë. Udhëheqësi i lëvizjes militante Hezbollah, Hasan Nasrallah, gjithashtu mohoi pretendime se kishte ruajtur armë ose municion në port. Qeveria ka thënë se shpërthimi ishte rezultati i shpërthimit të 2750 tonë nitrat amoniumi, që ishte ruajtur në mënyrë të pasigurt në port për 6 vjet. Vendimi për të mbajtur kaq shumë lëndë plasëse në një depo afër qendrës së qytetit është pritur me mosbesim dhe tërbim nga shumë libanezë, të cilët kanë akuzuar prej kohësh elitën politike për korrupsion, neglizhencë dhe keq menaxhim. Drejtori Amerikani kundër zbulimit ka shprehur shqetësim për ndërhyrje nga Kina, Rusia dhe Irani në zgjedhjet 2020. Zbulimi Amerikan arri në përfundimin se Kina shpreson që presidenti Amerikan Donald Trump do të humbasë zgjedhjet. Rusia nga ana tjetër po përpiqet me çdo kusht të dëmtojë imazhin e demokratit Joe Biden, ndërsa Irani po përpiqet të minojë institucionet demokratike. Drejtori Amerikani i kundër zbulimit ka shprehur shqetësim për ndërhyrje nga Kina, Rusia dhe Irani në zgjedhjen e 2020-s. Zbulimi Amerikan arri në përfundimin se Kina shpreson që presidenti Donald Trump do të humbasë zgjedhjet. Rusia po përpiqet të dëmtojë imazhin e demokratit Joe Biden, ndërsa Irani po përpiqet të minojë institucionet demokratike, tha përmes një deklarata Bill Evanina, drejtori i Qendrës së Kombëtare të Kundër Zbulimit. Në deklaratë, zoti Evanina ofron
analizën më të fundit të shërbimeve të zbulimit për kërcënimet ndaj zgjedhjeve të nëntorit. Shumë aktorë të huaj preferojnë njërin apo tjetrin kandidat dhe këtë e kanë shprehur me komunikime të fsheta ose të hapura si dhe akte influencuese, tha zoti Evanina. Ne jemi kryesisht të shqetësuar me aktivitetin e mundshëm të Kinës, Rusisë dhe Iranit. Kina e konsideron presidentin Trump të paparashikueshëm dhe nuk do rizgjedhjen e tij, tha zoti Evanina. Kina ka zgjeruar përpjekjet e influencës para zgjedhjeve, duke u munduar të ndikojë tek politikat amerikane dhe të bëjë presion figurave që i konsideron si kundërshtar të Pekinit, tha zyrtari amerikan. Megjithëse Kina do të vazhdojë të peshojë përfitimet dhe rrezikët e veprimeve agresive, publikisht retorika e saj është bërë më kritike ndaj administratës aktuale në lidhje me reagimin ndaj COVID-19, mbylljen e konsullatës kineze në Houston, si dhe aktet e tjera, shkruan në deklaratë zoti Evanina. Për sa i përket Rusisë, zbulimi amerikan arrin në përfundim se Moska po përpiqet të denigrojë zotin Biden dhe përkrasit e tij që i shikon si anti-rus. Zoti Evanina tha se kritikat ndaj zotit Biden duket se burojnë nga koha kur ai ishte nën president, lidhur me politikat e tij ndaj Ukrainës dhe kundërshtimin e tij ndaj politikave të brendshme të presidentit Putin. Po ashtu, ai palëmëroi se ashtu si në fushatën e 2016-s, kur shërbimet e zbulimit arritën në përfundimin se Rusia u përpoq të ndihmonte fushatën e zotit Trump përballë rivales Hillary Clinton, ka prova se agjentët rus po mbështesin presidentin Trump. Disa aktorë që kanë lidhje me Kremlinin po përpiqen të ndihmojnë kandidaturën e zotit Trump përmes medias sociale dhe televizionit rus, tha zoti Evanina. Sipas analizës së zotit Evanina, Irani përpiqet të minojë institucionet demokratike amerikane, si dhe të përçajë Amerikën para zgjedhjeve. Teherani nxitet pjesërisht nga bindja se nëse zgjidhet presidenti Trump, do të vazhdojë presioni amerikan ndaj Iranit në përpjekjet për të nxitur ndryshim regjimin në këtë vend, shkruan drejtori i kundërzbulimit amerikan Bill Evanina. Shtëpia e Bardhë reagoi duke thënë se Shtetet e Bashkuara nuk do të lejojnë ndërhyer në procesin zgjedhor amerikan. Përmes një deklarate së dhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë, John Ulliot tha se qeveria amerikane është gati për të përgjigjur kërcënimeve duke përdorur të gjitha instrumentet e fuqisë kombëtare. Zgjedhjet e lira dhe të drejta janë gur themeli i demokracisë amerikane. Presidenti Trump dhe administrata e tij vazhdojnë të demonstrojnë një angazhim të vazhdueshëm për të mbrojtur integritetin e zgjedhjeve, shkruan zoti Ulliot pas deklaratës së shefit të kundërzbulimit amerikan Bill Evanina. Të nderuar televizionistë, kemi mbritur në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkëmirë takofshim.